Unë mendoj që kur ndodh një diskutim edhe një mospajtim, në çfarë do konteksti, jo veç me një parti politike, po prej familjes dhe dejtë e mes shteteve. Kur e ki një mospajtim, një kontest, atëherë logjika e popullit zakonisht është kush e ka mirë dhe kush e ka gabim. Kush o i arsyshëm, kush o i arsyshëm racional, edhe kush është krejtësisht irracional, që s'pi intereson kur gjë. Do më thonë, kush o përgjec, edhe kush nuk o. Nëse merë vetë vendosin tash edhe analizon me qëto regjistra, me qëto parametra, atëherë unë menoj që populli është përcaktu, edhe unë menoj që ky aksident që na ka ndodhur, unë nuk i them përçarje, unë menoj që është aksident. Ky aksident që i ka ndodhur vetvendosjes është i rikuperueshëm, është i kthyeshëm si dëm. Për këtë arsye, pse po menoj kështu? Sepse ndarja nuk ishte ideologjike, ndarja nuk ishte ideologjike. Ne kemi bërë përpjekje shumë për pajtueshmëri, nuk ka pas. Edhe si njëri për i negociatorëve, bashkë me Shpend Ahmetin, që u mundoj shumë me pajtu vetvendosjen, tash më jam i bindur, e kom kriju bindjen e plot që ka qenë një mosdurim irracional nga ona atyre për një figurë të vetvendosjes, që është Albin Kurti. Edhe nuk mund të kuptoj edhe sëtë e kësoj dite, pse ai konflikta që malë. Me Albin Kurti. Ju personalisht, a këni pas? Me kanë? Do një konflikt me pjesën tjetër? Me pjesën tjetër, kur? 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 Me Albinin kemi pasur disa mospajtime, edhe one. Po këto mospajtime nuk janë për me shkatru vetvendosin. Unë po dalë tjetër kone tash, po hedhe i baltë për mi ty. Edhe hajde, del ku del, po krejt kena me shkatru. Me prunë rënoja vetvendosin. Atëherë unë menoj që nuk ishin diçka në rregull me mu. Unë e kisha dyshuar vetvete, të shakon qështu. Nga kritikus, nuk. Dhe racional do njëherë, ndoshta ma i zëshmi, për vetvendosjen, ju dollet mbrojtësi ma i madhi saj. Tash, unë nuk jam, unë po menoj që kjo ka qenë arsyja pse e kom shpjegu projektin tim. Unë kom qenë me mbrojt vetvendosjen, ju me mbrojt Albinin. A më kur Albin Kurti ka thonë për shambull, onë po mendoj ta deponoj kandidaturën time, onë këmë thonë kështu. Majë rëndësishëm është vullneti i qëti kandidatit se tekat e disa tjerve. Adin tekat, onë s'po du me lonë Albinin për më bo kërëtar. Unë meni që Albini është i rëzikshëm për më bo kërëtar. Qëka janë këtu? Me qëfar shpjegime? Albin Kurti, nëse populli pëmënën që pika ma e fort e jotja është Albin Kurti, nëse Albin Kurti pëmërë 143.000 vota, pse për qytetarët e Kosovës koka i rëzikshëm, nuk qenë ka i rëzikshëm, e për Dërdan Molliqa i në qenë ka i rëzikshëm. Qëfa logike ko kjo, shpjegom ati? Problemi është që po të tishtë e veç Dardani, po kanë ikë 12. Si arsutën i 12. Se... Unë mendoj që kanë gjetë emru së përbashkët, por shumica menojnë që vetvendosja është pak sportiron. Shumica për tyre? Shumica për tyre, ma. Po ata që janë mranda, përveç jush, a mendojnë që është... Ata menojnë që është rrugë e gjatë, rrugë me sakrifica, edhe nuk ka shortcut, që thujnë anglisht, rrugë të shkurtë. Rrugë të shkurt, nuk ka. Lidhje të shkurt, nuk ka. Do më me arën pushtet me njëherë. Vetvendosja do në me arën pushtet, po do në me arën pushtet të ndryshu diçka. Nëse veç bashkosh në atë vagonin e pushtetit, atëherë nuk ja kja rritë.